Në vimësi të operacioneve të një pasnjëshme, shumë të suksesshme të policisë Vlorë, nga strukturat e sektorit kundër krimeve të rënda dhe strukturat e hetimeve të krimeve të hapura në komisariatin e policisë Vlorë, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë, pas një hetimi 2 mujor, u finalizua me sukses operacioni policor i koduar Sfida 4, si rezultati të cilit të shkatruar një grup kriminal prej 7 personash, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin në vende dhe kohë të ndryshme, ka realizuar një sër vjedhjesh me armë dhe me dhunë, si dhe vjedhje të tjera automjetesh lokale, banesa dhe institucionesh arsimore në qytetin e Vlorës. Pas një hetimi 2 mujor, u finalizua me sukses operacioni policor i koduar Sfida 4, ku si rezultati të cilit është shkatruar një grup kriminal prej 7 personash të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin, në vende dhe kohë të ndryshme, kanë realizuar një sërë vjedhjesh me armë dhe me dhunë, si dhe vjedhje të tjera automjetesh lokalesh, banesa dhe institucionesh arsimore në qytetin e Vlorës. Roland Pëllum Kadria, vjeç 19, Shaban Hajri Hamiti, vjeç 23, Enerbi Arben Kadriaj, vjeç 21, Andi Mehmet Uzeiri, vjeç 24, Shtetasi EK, Skedilaj Qoban Sinanaj, vjeç 23, të gjitha me banim në Vlorë, si dhe shtetasi Shkëlqim Metli Bitaj, vjeç 28, pronar i një servisi në qytetin e Levanit Fier. Të gjitha persona, në bashkëpunim me njëri tjetrin, për një periudhë disa mujore kanë realizuar dy raste vjedhjesh me dhunë dhe me armë, më konkretisht, vjedhja me armë dëm të shtetasit KB, e ndodhën në lagjë 24 maj të qytetit Vlorës, ku arma e zjarrit që kanë përdorur autorët është gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale dhe pas ekspertimeve të ka rezultuar se është arma e përdorur në kryen e këtij krimi, si dhe vjedhje me dhunë e filialit Vodafone në lagjë 1 maj në qytetin e Vlorës. Një rast shkatrim prone të një automjeti me zjarr. 8 raste vjedhjesh automjetesh të cilat, pas i vidheshin, i qisin të shteta si Shkëlqim Bitaj për pjesë këmbimi. 3 raste vjedhjesh të institucione arsimore, shkolla në vjeqare, nga ku autorët kanë vjedhur kompjutrat në kabinetin informatikës, vjedhen 2 herë të shkollës në vjeqare në Lakatun dhe të shkollës në vjeqare të fshatit në Risili. 8 raste vjedhja banesash, nga ku autorët kanë vjedhur sendet të ndryshme elektroshtëpiake si dhe sendet tjera me vlerë. 4 raste vjedhjesh lokalesh në qytetin e Vlorës, të cilat janë Lotus Sport dhe qendra e interneti, nga ku autorët kanë vjedhur televizorët dhe kompjuterat si dhe pajisje të ndryshme. Cilësinë e provës materiale janë gjetur dhe sekuestruar. Një armë zjarr automatik me të cilën autorët kanë realizuar 2 raste vjedhje me armë dhe me dhunë. 7 automjete, nga të cilat 5 janë automjete që të vjedhura, ndërsa 2 janë automjete që përdoreshin nga personat për kryerjen e këtyre krimeve. Gjithashtu, në një magazin, të cilat autorët e përdorin për të fshehur sendet e vjedhura, është bërë mundur gjetja dhe sekuestrimi në cilësinë e provave materiale e një sasie të madhe materialesh si kompjutra, televizor, rreth 100 aparatesh celular, rreth 30 aparate fotografik, pajisje të ndryshme elektroshtëpiake, vegla pune të ndryshme dhe një sërë artikull të ndryshëm që përdoreshin nga klinikat dentare. Gjithashtu, është bërë sekuestrimi i pajisjeve pjesëve dhe dokumentacionet të gjetur në pikën e servisit të ndodhur në Levan, ku autorët shisin automjetet e vjedhura. Materialet procedurale për të gjithë të shtetas i kanë kaluar prokurorisë rrethit gjyqësor Vlorë për kompetencë.